E krahason me King Yon Aun. Luizi njeriu që s'më pëlqen në të gjithë botën është teatri foni, sepse është shumë antipatike. Pyetja e radhës e cila krijoi pa diskutim mes banorëve, shumë diskutime ka qenë kur Luizi sapo lexoi pyetën dhe tha se nuk e pëlqen fare teatri foni, nish banorën e këtij edicioni me argumentin se i duket antipatike. Kristi dhe tha atij se pyetja është më e gjerë se kaq dhe ka të bëjë me personat kudo në botë, duke marrë shembullin e një lideri. Ai tha nëse do vinte Tean përballë një lideri botror, sërish do të zgjidhte Tean. Ndërko, unë nuk do ta bëja, ka thënë Luizi, sepse për mua ajo nuk vazhdon të mbetet një person i dashur.